Më lejoni miq të dashur që të falenderoj edhe një herë për zemërsisht ata që mbështesin këtë program. Është partneri ynë zyrtar i Gull Mobile, sponsor general Albanian Airlines dhe sponsor të tjerë po kaq potencial Banka Kombëtare Tregtare dhe Euromax. Faleminderit. Urime për këngën. Herën tjetër do këndojmë bashkë një duet. Në sezonin e ri, po. Në sezonin e ri së bashku. Edhe kaq. Urime, urime. Bravo. Me qënë se komplimentat asnjëherë nuk i kursen, më lejoni miq që që bëjmë dije që në këtë mënyrë të çuditshme të thënjes së gjërave, do më thënë me këngë, kur bëj fjalë për mua, se s'para këndoj shpesh, mendova të përshëndes gjithë ansamblin tim të profesionistëve, të cilët në mënyrë të palodhur, nuk e teproj as pak kur them të palodhur, kanë punuar me një dashuri dhe me një teknik të jashtëzakonshme që ky program të vitë këju në mënyrën më të bukur të mundshme dhe me sa më shumë dashuri. E këtu ju kërkoj edhe të falur për vonesat e mia të zgjatura. Shpeshherë më bënin vërejtje sepse përdorja shpesh në program fjalën emocion. Megjithatë unë e justifikoj këtë duke qenë e sigurt që në këtë program më shumë se çdo gjë ka pasur vetëm emocion. Megjithatë do përpiqem të gjej sinonime të fjalës emocion në sezonin e ardhshëm. Që të mund të jem në rregull me të gjitha detajet me të cilat gjithë ansambli im kuron këtë program. Faleminderit miq. E në divanin e rëfimit është ulur çifti më në mod. Çifti që për këtë ditë është në një aktualitet kulturor të jashtëzakonshëm. Me siguri, ata që janë të vëmendshëm ndaj aktiviteteve kulturore e kanë kuptuar se për cilin çift bëhet fjalë. Mjaft pikant, simpatik. E shumë gjëra të bukura do të thojë në këtë moment, por gjithsesi, ndjekim material të shkurtër filmik dhe kthehemi në studio e njihemi me ta. Më ngafë. Miriam Cani e Alban Skënderaj. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Nuk dukeni të lodhur as pak, madje dukeni mjaft në formë. Jemi akoma të freskët gjithsesi. Duke marrë parasysh lodhjet që kemi pasur këtë ditë gjithë këtë muaj në absolutisht. Po ka qenë bukur çdo gjë dhe na ka dhënë ndoshta forcë për të rigjeneruar le të them.
Në fakt, shpesh herë keni qenë të pranishëm sa herë vini në Shqipëri, keni qenë të pranishëm në programe të ndryshme ku nuk keni hezituar që krahas profesionit që bëni, krahas talentit në fushën e muzikës, të flisni edhe për dashurinë edhe për lidhjen tuaj. Por do të thoja që kjo ka qenë e bashkangjitur me të tjera tema, dashuria, domethënë, ka qenë e bashkangjitur me të tjera tema. Sot do flasim vetëm për dashurinë tuaj, por me detaje. Ok. Më kujtohet kur u takuam ditën e parë pas disa viteve që ju kishit ardhur në Shqipëri për të bërë gati për të prezantuar festivalin e këngës në televizionin shqiptar. Ishit pak kështu të hutuar në fillim, por ishit me dëshirë për të folur për dashurinë tuaj. E më shumë fliste Albani, por e shija që edhe Myriami kishte dëshirë dhe i ndryshoi ajo ai portreti serioz në pamje të parë dhe gjithë ti paret, syt, buzët filluan t'i qeshin. E fillojmë edhe një herë si atë ditë. Si filloi dashuria juaj? Po, kjo është e vërtetë se gjithsesi deshta thoya që është herë e parë që ne ulemi dhe flasim qetë e shtruar për gjërat tona intime, le të themi. Kemi pasur rastin që të shprehemi herë tjera, po shumë më shkurt edhe shumë në mënyrë sipërfaqësore, gjithsesi. Si nisi? Do të nisësh ti zemrën të shpjegosh diçka? Okay. Fillimisht, domethënë jemi i njohur në fakt po ta shohësh nga fillimi fare-fare, nëpërmjet babait tim, se i ka pasur dëshirë që para shumë kohë, kur unë fillova të bëja muzikë në Gjermani, vitin 2003, ai ka pas gjithmonë dëshirë her pas here që unë t'isha aktive edhe në Shqipëri. Edhe si këngëtar, domun e ka pas pëlqyer Albanin shumë që në fillim dhe i lindi ideja pse nuk bëni diçka bashkë, nxirri një këngë në Shqipëri, mbase më vonë edhe në Gjermani. Edhe kështu lidhen në fakt gjithçka. Pastaj në vitin 2007 në mars, ka qenë? Në mars jemi para për herë të parë, ka qenë në Zvicër për këtë projekt, domun që do bënim një këngë bashkë. Edhe atje u takuam në fakt rastësisht, se ishte një koncert në Zürich, në Zvicër, që i shëftuar Albani edhe unë, edhe aty u takuam për herë të parë, domthonë kështu. Ishte shëftuar rastësisht, rastësisht. Po kishëm, domthonë, patëm folur gjithsesi disa. Patëm folur, po ishte rastësi fakti që ishte marrja e të dyve në ditën e aktivitetit, po, e kuptoj. Edhe aty u njohëm. Po, me duke folur çike edhe për ato gjërat më pikante, kështu më djegëse me fjalë. Ka qenë interesante si çdo çift kur njihet me fjalë që janë gjithsesi më të tërhequr. Sado që kanë dëshirë, po gjithsesi janë më të kujdesshëm me atë që thonë etj. Për të dukur interesant në një moment caktuar, për të dukur mirë. Për parë mbaj mend kur kam folur në telefon me Myriamin, bile kam qenë me babain e Myriamit dhe babai i Myriamit duke qenë tip shumë aktiv, i merr ndonjëherë kështu iniciativat papritur dhe thjesht ma kaloi mua tha na fol pak me Myriamin. Dhe e pashë që Myriami u vënë pak në ciklet, e ke parasysh se normalisht nuk e priste as kjo asum. Edhe unë u vura në ciklet, po unë duke qenë pak më kështu. Mundohem që të dal nga situata, të fillon, ha, që kemi, që bon, si e, ande po këti, ah, kam gjua shumë mirë. Mundova që ta qliroja pak. Dhe aty me fjalë morën vesh pasaj që ishim në të njëjtin eveniment bashk. Edhe mbas disa ditësh, ndoshta u takuam, si shta Myriami, në Zyri, në i kafe, te stacioni trenit. Shumë kafe e mira, faktikisht sa herë që shkojmë tani ndalojmë atje se është shumë e bukur, e ka emrin Imagine, por shumë e këndshme. Është e madhe, shumë e madhe, po nuk ta e përshtypjen, sepse është shumë e ngrohtë, njerëzit flasin, njerëzit ulët, pijen zakonisht gjërat ngrota, është aty kemi kemi të pak si në shtëpi aty se ka edhe shumë shqiptarë që punojnë aty. Po, po. Jo çuditërisht, në fjalë se ka shumë shqiptarë aty në Zyri. Dhe tek kafja Imagine filluan të shkëmbeshin ato fjalët e para, mendimet e para për jetën. Se kështu gjërat përgjithshme thuhen herë të para, se s'ka çfarë thua. Folëm më shumë fakt për, domethënë më konkretisht për projektin që ose për punë do të bënim. Po. Po nëse pastaj u zgjeruan pak muhabetet në kuptimin edhe për jetën, filluan të bënin muhabet si dy miq, le të themi që kuptoheshin mirë. Po. Un kam pak veti që të flas pak më shumë se Myriami ndonjëherë. Po dukej sikur nuk po e bezdiste ky fakt Myriamin, me fjalë, unë ndjeja veten mirë duke folur se e shikoja që po më dëgjonte, me fjalë, dhe ishte interesuar të gjëra që thoja.
Kështu ka filluar me një fjalë, pastaj mbaj mend që shkuam diku tjetër, tha më pse jo, okay, Miriam ishte me një shoqen e vet, unë isha bashkë me një shokun tim. Vajtëm diku tjetër dhe u zgjat pak mbrëmja me muhabete dhe me kështu gjërash. Sa më duket se u takuam prap. Jo, ishim koncertin. Edhe... Pastaj u takuam edhe dy ditë tjera sepse ishim akoma në këtë fazën e diskutimeve që çfarë do bëjmë, si do ta bëjmë, ku do ta bëjmë, kur do ta bëjmë etj etj. Këngën. Për këngën flas. Po, për këngën, sigurisht. Nga që jemi këngëtarë neve e harrojmë në njërë faktin që bëhet fjala për këngën, me fjale e marim kështë mirë qënë. Në nuk e përdojnë i fjallën këngë, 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 fjallive që përdojnë. Aty me fjallën e rëtullojemi gjithmonë. Kënga ka qënë pikërisht kjo këngë që neve kemi bërë, faktikisht. Doli mbas, doli bile mbas 2 vjetë, gati 2 vjetë, më vonë doli kënga si përfundim, po mesa u duk me fjalë kënga ishte thjesht preteksti që ne të kishim një raport me njëri tjetrin. Një shkak për të qenë bashkë, për të takuar shpesh. Eksakt. Kështu filloi me fjalën, ne mbajtëm raport me njëri tjetrin për një kohë të gjatë, me fjalë një kohë relativisht gjatë dhe vazhdimisht me fjalë mundoheshim që të ishim profesional, por dhe kishim nuanca të tjera me fjalë në muhabetet që bënë, në diskutimet, kur dialogonim bashkë. Deri sa, pastaj, ku ishte hapi tjetër? A i hapi rëndësishëm? Hapi rëndësishëm, saktësisht nuk e mbaj mend, po vazhduan, unë patëm regulisht kontakt, flisim telefon, pastaj unë pas disa javësh erdhe dhe në Shqipëri, se patë një projekt për një musical, edhe ndeta 2, gati 3 javë në Shqipëri, ishte edhe periudhë ku dhe Albani pati punë në Shqipëri, kështu që edhe aty vazhduam të takonim, flisnim. Edhe pastaj unë vajta në Gjermani, pas disa kohësh erdhi dhe Albani dhe aty pastaj u njohëm pak më shumë. Më shumë, po. Dhe kur u quajtët si të dashur me njëri tjetrin? Kur zyrtarizuat ndërmjet jush lidhjen dhe ndjenjen që kishte filluar tek të dy ju të çonte shpirtin pesh? Po, si shta Mirjami, ne në Shqipëri u njohëm më thellë, në kuptimin ndjetëm më shumë bashk, u njohëm më shumë. Edhe ndoshta ajo ishte tamam momenti ku ne filluam të njiheshim me fjalë si dy njerëz, sepse gjithsesi takimet më përpara kanë qenë gjithmonë të shkurtra, më shumë me telefon, me mesazhe kështu. Ka qenë në Shqipëri, por gjithmonë me atë jo frikën, por gjithsesi atë kujdesin që të mos binim në sy shumë, sepse Mirjami në momentet e para. Sidomos për Mirjami që vinte shumë rrallë në Shqipëri me ndonjë projekt, me ndonjë diçka, kishte dëshirë Mirjami, po ashtu dhe unë, që Mirjami që njerëzit fokusoheshin tek ajo që po bënte Mirjami, sepse gjithsesi ishte më interesante për njerëzit kur Mirjami vinte nga Gjermania kaq rrallë, me fjalë për diçka. Dhe mundoheshim të kishim kujdes kur dilnim për kafe. Dy shqiptar, të dy të ikur jashtë me kohë. Takoheni diku në një vend prapë të largët jashtë Atdheut dhe jemi këtu së bashku sonte duke rrëfyer dashurinë tuaj, e cila këtu kam përshtypjen në Atdheun tuaj merr akoma dhe më shumë kuptim, akoma dhe më shumë forcë. Pse ndodh kështu, nga që është ajo gjuha shqipe që ju dhe sidomos Mirjami e flet jashtëzakonisht shumë mirë, e ku fjalët e zemrës ose fjalët e këngës thuhen më të ndjera duke qenë në gjuhën tuaj. Si është? Absolutisht. Po. Normal, mbase për mua është diçka edhe pak më e rehtë sa për Albanin, sepse unë kur kam filluar të merrem me muzikë, me botën e artit, e kam filluar në Gjermani. Unë kam edhe pothuajse 19 vjet që jetoj në Gjermani. Edhe para se të njihja Albani kam qenë shumë rrallë në Shqipëri. Domethënë edhe projektet e mia që filluan në Gjermani i zhvillova në Gjermani. Edhe hapat e para konkrete i bëra domethënë në momentin që u lidha me Albanin, sepse aty na lindën dhe idetë përbashkëta, domethënë vizionet që krijuam së bashku për të ardhmen. Dëshira ka qenë te Mirjami gjithmonë. Dëshira ka qenë gjithmonë. Ishte një shtysë. Po gjithsesi ka qenë gjithmonë një botë e re për mua që unë nuk e kam njohur më përpara, edhe tani kam filluar më shumë ta njoh dhe më pëlqen. Normalisht është
është vendi im edhe kam edhe shumë njerëz që jetojnë në Shqipëri që unë për disa vite, për shumë vite nuk i kisha parë, kështu që edhe shmallem pak kur vi në Shqipëri edhe. Sa mirë. E sa po kemi filluar, miq të dashur, u paska ardhur Aleksander Çipa. Më në fund e mbylli edhe për sonte gazetën. Miq të dashur, sa po ka ardhur Aleksander Çipa, kryetori i gazetës Shqip. Dëshiroj të dëgjoj diçka nga paneli, sa po ka filluar rëfimin çifti Skënder Ajcami? Unë mbaj mend takimin e parë me Albanin. Ka qenë një takim që më bëri shumë përshtypje, një djalë i edukuar, me një fjalor të jashtëzakonshëm, që nuk e ndesh shpesh tek këngëtarët, sepse presupozohet që një artist fokuson gjithë energjinë e tij mbi atë rrymë arti që zgjedh, dhe unë jam befasuar nga mënyra e komunikimit, nga filozofia, konceptet, nga çfarë do lloj pyetje që i bëja, dinte shumë mirë t'i shmangej për të dhënë ato çfarë ai donte, jo ato çfarë ne donim. Dhe gjej rastit t'i kërkoj edhe një falje publike, sepse u nda i zemëruar me mua, sepse ne për herë të parë kemi publikuar marrëdhënien e tyre të dashurisë në kuvertinën e revistës Psikologji. Por pa lejen e Albanit. E do dhe kjo një duart roki. E kemi përë në bes. Sepse, pavarësisht për herë të parë, filloi të pranonte vetëm pakës ndjesit që kishte filluar të përjetonte në këtë lidhje dashurie, na pranoi me shumë hezitim që marrëdhënia e tyre nuk ishte thjesht miqësore, kishte shumë ndjenjë mes tyre, por nuk ishte gati për ta bërë publike dhe kam qenë në një dilemë shumë të fortë. E para, si psikologe, nuk më takonte që unë të dilja jashtë asaj çfarë donte të bënte publike dhe intervistës i kam ndenjur strikt. Nuk kam lëvizur, ja kam çuar me email për ta parë, gjë që nuk ndodh me kolegët e mi dhe i kam qëndruar shumë strikt çdo fjalë që ai ka thënë. Por kur më solli dhe fotografit me Mirjamin, thash, unë kam disa fotografi, pse mos të vë këtë ku janë bashkë. Dhe aty me sa duket u prek, sepse bura re që nuk donte të prekte këtë objekt dashurie, që ishte shumë i rëndësishëm, dhe e shoh që u bëhet gjithnjë më rëndësishëm për Albanin. E vërtet. Por më vjen mirë që vazhdoi i shoh bashkë, dhe më vjen mirë që pata rastin të pajtohem me ta. Ishte një urim i mbarë. Unë jam gjithmonë, mundohem, nuk mund të them që jam gjithmonë, po mundohem të jem tip i komunikushëm. Mundohem të gjej gjithsesi mënyrën që të merrem vesh me dikë. Po kjo ishte diçka që tashmë është e vogël, absolutisht se neve, jo vetëm që jemi të deklaruar, po tashmë jemi bërë një çift që jemi lidhur fort edhe në profesion, po bëjmë shumë më shumë gjëra bashkë, kështu me radhë. Po aty ishte një detaj i vogël që intervista ishte me mua. Dhe thjesht po prisja çastin e duhur që ne të bënim një intervistë bashkë. Në fjalë, ishte ideja që intervista ishte me mua, po kopertina ishte foto ime me Mirjamin bashkë, të dy. Të dy në pozë shumë profesionale. Janë këto truket e gazetarve këto, ndodhë për herë kështu. Dhe kjo ishte me fjalë ajo që mua më shqetësoj më shumë se thash pse të mos presim, ose pse të pak të mos të akshim bërë bashkë, intervistën, ku dhe Mirjam i shprej për herë të parë, ndjenja ndaj meje, tjera e tjera, se Mirjam i shumë pak intervista kishte dhënë. Dhe kishte një logjikë edhe kopertina që, ashtu. Po, janë gjëra që ndodhin dhe unë gjithsesi i marr parasysh. Sigurisht, edhe falja publike që të kërkoi Mirela. Po, nuk ka, nuk ishte nevojë gjithsesi. Ishte me të vërtetë një gest shumë human. Që nuk e bëjnë shpesh gazetarët ose kryetarët e revistave, ti je i sigurt. Po ajo ndihet pak në faj sepse unë vërtet u tregova shumë i gatshëm, ëh, në kuptimin i ndejta në kokë intervistës edhe ajo që doja të thosha për çiftin, që është çift që flet vetë, të dy janë shumë të bukur, të dy shikohen tërkohën në sy. Më shkoja Mirjamin tërkohën e bia re, dhe në qofse do të shikosh një qift, nëse është i dashuruar, apo jo, shikohën se sa shumë shije në sy. Ka qenë një ogur i mirë ajo. Dhe unë doja të bëja një pyetje, ishte vërtet çështje profesionale ai bashkim, bashkëpunimi që doja të bëje me Albanin, apo kishte mbrapa dhe një lloj nën mendimi që
që duhet të njihshëm nga afër dhe që... Absolutisht jo, se ashtu si thash më parë, ideja ishte babai tim dhe unë them drejtën nuk isha fare futur në botën e muzikës shqiptare. Domthonë nuk njihja me të vërtet asnjëri. Edhe po kur më dëgjoj pastaj. Por pastaj kur më foli babai për Albanin, normalisht që pash pak në YouTube, më foli dhe vllai im, vllai e kam pak më të vogël dhe është shumë patriot. Edhe dëgjon edhe muzikë shqiptare. Ai ka vajt 1 vjeç në Gjermani, po është shumë shqiptar, çuditërisht. Edhe po. Kuptimin e mirë të fjalës. Po. Edhe aty në fakt domethënë mbasi babai im më tregoi për Albanin, aty fillova të dëgjoja muzikën e tij, çfarë i bënte, por me të vërtetë ishte më shumë profesionale në fillim. Tre mbasi e dëgjove këngën e parë të tij 5 herë, herën e 6 arrite ta dëgjoje. Apo vetëm rije shikoj atë, o zoti mos. Vetëm e dëgjova, nuk pash video, vetëm e dëgjova. Jo, po më la me të vërtet shumë përshtypje, do më thënë përshtypje shumë të mirë, kur e dëgjova për herë të parë, se nuk e di, mbase ashtu si thash më parë, unë nuk kam qenë ai shumë e futur në botën e muzikës shqiptare, dhe shumë pak gjëra kisha dëgjuar, por gjëra që nuk më, si mund të them, nuk më godisni, do më thënë, mbase edhe sepse unë jam rritur jashtë, unë jam, kam pas frymëzim me një muzike tjetër, po kur e dëgjova për herë të parë Albanin, kjo gjë me të vërtet më befasoi shumë, sepse nuk e di, u ndjeva dhe krenare, domethënë, kjo ishte ndjenja e parë që patë, thash, wow, një shqiptar që këndon kaq mirë, edhe ka shumë potencial me këtë zë, patjetër të çaj edhe jashtë Shqipërisë. Ta bëj Shqipërinë, domethënë, që të ndihet më krenar. Kështu që kjo ishte përfitimi më parë. Më në fund fjala për Sandër Çipi. Faleminderit. Në fakt doja ta nisja nga një shprehje Goethes, i cili thotë: të bukur nëse nuk e shijon si poezi, shijoje si të bukur. Edhe në fakt, i kërkoj ndjes autorit të cilit për momentin nuk ja kujtoj dot emrin, por poezin e mbaj mend shumë mirë. Është një poezi që thotë: ata janë të bukur si një fjalë e rrallë, ata janë të bukur si një varg, ata të bukur si poezi, frima e tyre, artë dhe dashuri. Sa bukur. Atëre unë marë shkas nga këto vargje të mrekullueshme që Sandri gjithmonë i gjen në momentin e duhur dhe për çiftin e duhur. A thua se ka lexuar, ka studiuar skenarin që ka përpara, ndërkohë që jo, sapo ka mbyllur gazetën, ka ardhur në emision dhe është kaq i zotit dhe kaq i aftë që të gjej vargun e duhur për çdo çift që është ulur në atë divan ku jeni ju. Dhe të vazhdojmë akoma më bukur, mendoj unë, të ndjekim një bashkëpunim tuaj të shkëlqyer. E fillojmë e përzijmë bukur këngën me dashurinë dhe ju ftoj në skenë për t'ju parë së bashku duke kënduar dhe më të dashuruar se kur. Skena është për ju. E një çift me të vërtetë i shkëlqyer, ë? Jemi në atmosferë festash, miq të dashur, dhe nuk ka se si të mos e shoqërojmë këtë program me shumë numra artistik. Pas interpretimit të shkëlqyer të Cami dhe Skënderaj, dy këngëtarë të mrekullueshëm të skenës shqiptare, tashmë edhe prezantues, jeni duke i shtuar CV-s tuaj atë pjesën e showgirl dhe showman. Komplimenta. Po, po Mirjami është pak më shumë e profesionit. Faleminderit për modestinë të thoshte Mirjami, por edhe ti je ndërkohë. Jeni të dy ndërkohë. Mundohemi. E të falenderoj njëkohësisht edhe këngëtarin shumë të mirë, një këngëtar të madh të skenës shqiptare, një këngëtar tjetër të madh të skenës shqiptare, që është Aleksandër Gjoka, i cili do të na shoqërojë sonte deri në fund të këtij programi. Faleminderit, do jesh prapë me ne. Dhe i kthehemi dashurisë suaj. Jemi pak sa po kemi kaluar fazën e fillimit, atë fazë të qenit të kontraktuar, jemi pak më të çliruar tashmë. Që ndodhi me dashurin, si e ruajtët, si e rritët, duke qënë edhe për kohë ndoshta larg njëri tjetrit, për shkak të punëve dhe të jetesës në vendet ndryshme? Ne vazhduam, si shtam, të frekuentoheshim më gjatë pastaj dhe unë fillova të shkoj shpesh në Gjermani te Mirjami, gjithmonë me pretekstin e punës, të paktën te syri familjes Mirjamit, po
Jo, vetëm fillimisht. Jemi në periudhën që puna tashmë është kthyer në pretekst. Do thënë puna është po aq e rëndësishme për ju, por ju shërben se pretekst për sa kohë, prioritet në këtë fazë ishte ndjenja. Absolutisht. Le të themi publikisht edhe sy të parë, mundoheshim që ta mbanim gjithsesi tek njerëzit raportin ton. Tek puna, që ne po bëjmë diçka, do bëjmë diçka, kemi këtë në plan e kështu, por në të vërtetë preteksti ishte që të rrinim bashkë. Dhe si thash, u shkoja shpesh në Gjermani, rria gjatë, aty me familjen e Mirjamit, që janë shumë të mirë, shumë të hapur, janë shumë, ka një mentalitet. Ndjesh rehat, sepse dhe ata të donin shumë, duke të vlerësuar si këngëtar, si Alban. Por gjithsesi e fshenim me fjalë, ishte gjithsesi pak siklet, normalisht. Sado që thash, ata ishin dhe janë shumë të hapur në mentalitet, shumë perëndimor, le të them. Filluam pak, rrinim tek unë rria te shtëpia e Mirjamit, faktikisht sa si thash ata ishin shumë shumë mikpritës, nuk bëhej fjalë që unë shkoja në një hotel. Kjo na lumturonte normalisht dhe nga 2-3 ditë që duhet të rrinim teorikisht për atë punën që kishim për të bërë në studio apo diçka, shkonin 2 javë, shkonin 20 ditë. Dhe ne që thonim është e zënë studio, po ja do presim edhe pak, po ata patjetër, okay, rini, insistoni, duhet të flasim me producentin, zgjeta bileta, si t'ja bëjmë, duhet kjo, duhet bleja të, ashtu, ka qenë, ata... Ka qenë fati jot, që ata kanë qenë aq mikpritësa, dhe aq të, të apasionuar mbas teje, dhe ju të dy përfitoni nga kjo situatë, dhe vazhdoni të rinit e rinit në shtëpi të dy bashkë. Absolutisht. Më tregoni nga kjo kohë, sepse është shumë interesante. Normal që vllai im për shkakun që erdhi bashkë me ne për të festuar datëlindjen, nuk dinte asgjë, sepse Albani kishte ardhur që të incizonim këngën. Kështu që ne ishim nuk e mbajmë mend. Kënga jonë që zgjati një vit edhe zgjoi. Gjithan kur do dali kjo këngë, se keni një vit e tha që u blishte kjo këngë, dëgjuam ndonjëherë këtë këngë? Let me die with you. Apo ishte kënga, pra nga ishte që bukur kjo. Ndaj, ndaj. Kjo që vë në fund u realizua. Është bërë me shumë dashuri dhe me shumë... Dhe i kemi dhuruar kohë, shumë. Shumë, shumë kohë, po. Kërguam profesionist vërtet. Sigurisht. Edhe klipi këngës është i mrekullueshëm. Është shumë, shumë. Dukeni shumë të dashuruar, ashtu siç në fakt jeni. Çfarë i bëni telefonit? Telefoni. Ishte telefoni shkret nga ju të mbyllur. Ishte popullor që e ham, se thon ndonjëherë ata nga Vlora. Kemë thyer gjithë rekordet mendoj unë si një çift, se sidomos jo vetëm në fillim, jo mund të themi që akoma është kështu. Domthon sidomos kur jemi larg nga njëri tjetri neve flasim me orë të tëra çdo ditë. Me të vërtetë çdo ditë. Dhe fillimisht ka qenë shumë ekstrem. Aq ekstrem sa çdo njeri, domethënë jetën ton na pyese çfarë flisni, domethënë si njeriu mund të flasë 1 orë ose 2 orë në ditë. Po ju flisni 3 orë? Njëri punon, tjetri punon, mas 2 orësh flisni prapë për ja 3 orë tjera, pastaj në darkë prapë dhe ja 2 orë tjera, të nesër me direkt të mëngjes prapë. Domethënë çfarë flisni kaq shumë? Kjo ka qenë domethënë na ka mbajtur edhe gjallë, domethënë sidomos në fillim, sepse ka qenë shumë e vështirë muajt e parë, domethënë kur neve nuk akoma nuk bashkëtonim. Unë kam patur punë të mia në Gjermani, Albani ishte shpesh në Shqipëri ose në Kosovë, në përvende të ndryshme. Edhe kishte edhe raste që ne 2-3 javë nuk u shihnim. Kështu që kjo na ka ndihmuar shumë. E kuptoj. Cila ka qenë po themi rekordi? Rekordi i orëve që kanë zgjatur telefonatat në ditë? Një rekord, më thoni. Një ditë që ka filluar në këtë orë dhe ka mbaruar në atë orë. Ne si shta dhe Mirjami me fjalë, nejse, kjo ka qenë i vetmi mjet dhe ja ka vlejt, si i thonë, sepse ka qenë shumë e vështirë, shumë e vështirë. Kam përshtypjen që ndoshta dy në, nuk e di sa, mund t'ja dalin në mënyrë se si ja kemi dalin nese, pas raste që takoheshim njërë në muaj, po ama prap ishim ma qafër, shkaku i telefonit dhe kontaktit ne mund të them që jemi dashuruar në telefon. Fillimisht, absolutisht. Ka qelluar ndonjëherë të flisni sa orë jesh? 5 orë. Po, 5-6 orë. Po, vërtet. Po. Na ka zënë gjumi disa herë. Ju ka zënë gjumi duke folur në telefon. Po. Po. Tha Mirjami që kur mbaroni telefonatën që mund të zgjasni në orë të tëra, vazhdoni me mesazhe. Po.
Jashtëzakonshme. Çfarë mbetej pa thënë akoma nga 3 ose 4 orë bisede telefonike? Kjo ishte ajo që i çuditiste njerëzit, si të afërmit e Miriamit ose të mit, po çfarë flisni? Na i shuani çudin dhe kuriozitetin. Gjeni gjithmonë diçka për të? Çuditërisht, po pikërisht, ne nuk e di, gjenim gjithmonë diçka për të diskutuar. Lindte nga i muhabet në tjetrin dhe ky ishte shumë shenjë e madhe, si për mua dhe për Miriamin, do të thotë që ishim dy njerëz që përputheshim shumë në shumë aspekte. Flisnim për gjithçka dhe vazhdimisht ishin gjëra të reja. Gjë që për mua nuk ka qenë e zakonshme as kjo, më përpara. Kam qenë tip që pasi farkoje lodhesha. Po jo, bashkë e bënim dhe nuk mërziteshim kur. Por na ka ndihmuar shumë, na ka ndihmuar jashtëmase shumë. Në kohën që keni qenë larg sigurisht. Na thuaj emocionet e gocës kur do takonte prindërit e tij. Miriami pastaja që gjatë gjithë kohës e zdramatizonte këtë fakt, kupton, duke u treguar shumë moderne, edhe është në fakt, po vetë rrethanat e sollën këtë që u emocionua faktikisht shumë, po si do më shikojnë, edhe unë që i qetësoja vetëm për shkak se jam prindrit i kam shumë modern, janë tipa, mos kimi rak fare, ata mos e kimi. Çfarë bën kështu shikoshën pas qyrë, rregullonte vlogët, e pasqyra e makinës. Edhe unë, isha shumë kështu se okej, kjo është e para histori që unë kam. Ka që rëndësishme? Jo, me vërtet serioze. Se kam qenë gjithmonë më shumë i angazhuar mbas ëndrave të mia, le të themi. Kështu që edhe unë emocionalisht e përjetoja shumë. Por mundohesha ta qetësoja, mos e çaj kokën e kështu. Por kur shkuam në Itali në aeroport, aty fillova ta ngacmoja pak gjatë rrugës. Ku po shkon ti? E lyer ti kështu, ku vishet ti kështu, po ata do të shohin nga koka te këmbët, do filloj mami im, ande po këtë. Duke e gacmuar. Dhe kjo që gjatë gjithë kohës ishte çliruar pak nga unë, filloi të më merrte seriozisht edhe pse me të vërtetë, andaj po këtë. Hapte pasyrën, hiqte makiazhin atë këtë. Ishte interesante, po ne jemi tipa që i fshejmë pak emocionet kur duam. Jo, unë po kuptoj që ju jeni tipa që vlerësoni shumë prindrit tuaj, familjet tuaja dhe njëkohësisht edhe veten tuaj ka shqetësime. Kështu që në këtë moment shumë të bukur na duhet prap pak muzikë. Ftojmë ndonjëherë këngëtarin Aleksandër Gjoka, miqtë dashur, të përcjell këtë moment me sa më shumë emocion dhe me zërin e tij magjik. E ftojmë në skenë Aleksandër Gjoka.
zi. Balado më flisje prav, e me vetën ti me ndje qudil. Goa panel dhe ti e ngra, uni pa falë dhe shuri. Sa kujtime kthehem pas, a mos jel në mendje ti tani. Që më ndishti në zdo qast, në zdo moment. Ska unë haruar puthje pjall, dhe që fsheur në i lam, diku atje. Hej, të të ras e të mendoj, daj të lutem sot të afron, të takoj. Daj të lutem sot të afro, të takojm. Do se vite ti gishpet, por se në ndam, por se në ndam. Si rrugve kot ku të ru dhe zdi ku shkoj. Zur zur prap jam unë se ajo një bohem nuk e do. Sa të desha shpirt s'mund t'a dish, të vollën ty pavesisht. Me pijen bys, bimbjen pa fund. Sa e lumë të rje unë se di me atë që jeton. Mund t'a beja i për ty dhe botën vetëm zemrën jo. Beti shkreta një streja jon, në luksin mirë në kyç trishton. Si në muze, si një gjokon. Unë në jeti pasus jam vërtet, por në ndre e so vetën vret. Na për pavle tok në miqë të argjoj unë anëm si monel. Fleta një gjokon da ime, që ju si det, mbi mua s'vraze. As rrufe s'më vrasin dot, se ka një zon. E që rrufe kod, mori fund. Dhe në shi, pia po më shku. Se në dashuri, kur të dhend, jo deja thel dhe a shlet. Të desh, gjokon, ty një bohem. Unë në jeti pasur si jam vërtet, por në ndre e shu vetën bret. Në përpabe tok me miqë të argjoj, unë anëm si monel. Ki po fleta një gjokon da i, në përpabe tok me miqë të argjoj unë anëm si monel. Ki po fleta një gjokon da i, që ju si det mbi mua s'braze. As rrufe s'më vrasin dot, se ka një zon.
një zë. Se ka një zë. Jemi kthyer edhe një herë. Ju shoh të ngrohur, të qeshur, sepse jo vetëm dashuria juaj ju bën të ndjeheni kaq mirë me njëri tjetrin, po edhe atmosfera që është krijuar sonte në studion ton. Po. Absolutisht. Po. Dihet tashmë, me fjalë këtu flitet vetëm për gjëra për ato aspektet e kripura të jetës, me fjalë ato kujtimet pozitive, kështu që të dashurisë. Nuk mund të ndihesh keq këtu, në fundit preken the best, si i thonë. Mm-hmm. Është një mirë, është një mirë, absolutisht. Edhe neve, si thash, është hera e parë që hymë në detaje, i japim kohë jetës tonë. Kështu që është një mirë për ne, absolutisht. Mm-hmm. Kemi dëgjuar në një detaj. Po kemi filluar, sa po kemi filluar? Filluam, do vazhdojmë akoma, prit. Po shumë se zakonisht. Si kronologji ka kaluar një vit e gjysmë që kur ata rinin si shok në një dhomë, edhe flinin bashkë si shok, gjithmonë po. Problemi është për të thënë atë kapjen e dorës para, po. Kush e mori guximin tamam për të thënë fjalën e parë? Po, do ishte gjithmonë ka diçka të çuditshme. Do ishte çudit mos ta merrja unë, duke qenë edhe edhe natyrë që flet më shumë, edhe më i komportuar, shumë i komunikueshëm. Shiko, ne jemi shqiptar në fund fundit. E si të tillim tradicional, normal. Ka disa gjëra që mirë është ti ruash, absolutisht. Kjo që normal që ishte roli im gjithsesi, pavarësisht edhe nga dëshira e Miriamit, po është gjithmonë më bukur kështu, gjithmonë do jetë më bukur kështu. Sigurisht. Kështu që unë e kam marr hapin e parë te Miriami duke i prekur dorën, duke e parë më shumë në sy, ndoshta duke e vënë pak edhe në siklet. Shiko se trupërodhja tani ul kokën kështu si atëherë. Po gjithsesi un gjithmonë mundohesha që të mos rrezikoja. Mm-hmm. Flas për ato hapat e para, me fjalë ato me vërtet ato gjërat e para. Që kalojnë në intimitet. Kështu që jam tip që jam tip që nuk dua të rrezikoj, kështu që sigurohesha 100% nga reagimet e saj, nga shikimet e saj. Ndoshta për shembull nuk ja prekja dorën të plot, po thjesht e kapja si rastësisht, pasaj një gisht vetëm, pasaj dy dhe e shikoja që ajo nuk e largonte dhe kjo më bënte që t'ja kapja ndoshta dorën më vonë e kështu me radhë. Është ajo kur të jep gishtin i merr dorën ti? Crown bile. Hë? Crown. Gjithë crown, mrekulli. Okej. Nëse unë mora të tërën pastaj. Po, kjo duket tashmë. Po pres Sandrin dhe Mirelin. Po se shflet vetë dashuria, është e tepër të themi fjalë tjera ne, kështu që nuk meriton koment më tepër, është bukur kaq. Faleminderit, faleminderit. Ne disa detaje i dëgjuam, siç ishte edhe dëshira e jashtëzakonshme për të kaluar pafundësisht kohë së bashku. Dhe kjo e kemi thënë që është gjithmonë dashuria është dëshirë për të ndarë shumë kohë së bashku, dëshirë për të ndenjur pafundësisht me tjetrin, dëshirë për të thurur ëndra së bashku dhe të gjitha këto kanë bërë që te ky çift të sjellë sa më shumë kreativitet, të sjellë më shumë frymëzim, sepse dashuria në vetvete jep mundësinë njeriut të jetë më i frymëzuar, me më shumë dëshirë për ta jetuar jetën, më shumë dëshirë për të bërë plane. Dhe si duket, e gjithë kjo dashuri i ka ndihmuar që të jenë suksesshëm në karrierën e tyre. Zakonisht, nëpër intervista, që gjithmonë nuk i kanë takuar dashurisë, sepse është programi i parë që bëhet për dashurinë në Shqipëri, për dashurinë midis një burri dhe një gruaje, që është ajo që çon botën përpara, çon jetën përpara, që sjell më të bukurat frutet e saj që janë fëmijët. E zakonisht në intervista thuhet e cilat janë projektet tuaja, e cila është e ardhmja juaj që parashikoni. Ndërkohë, unë jam e lumtur që kjo pyetje e bërë e përgjithshme nëpër programet e tjera, këtu merr veçantësinë më të bukur të mundshme. Që do të thotë? Çfarë parashikoni në planet tuaja të dashurisë?
çfarë do ndodh me dashurinë tuaj në të ardhmen? Kur do bëjmë një dasëm të bukur të madhe ashtu siç dinë të bëjnë shqiptarët, ashtu siç dinë të bëjnë vlonjatët dhe elbasanlinët? Ndonjë plan konkret nuk kemi, themi drejtën. Për këto gjëra më shumë kemi plane të realizojmë disa ëndra që kemi të përbashkëta, që të suportojmë njëri tjetrin sa më shumë, që t'i arrijmë bashkë. Edhe gjërat e tjera pasaj do t'ja lëm fatit se jo tamam fatit. Tashmë po, fati është shkruar për ju. Fati domthonë në kuptimin e mirë të fjalës. Po, që do vinë vetë, absolutisht. Do vinë vetë gjërat, po. Sepse një martesë në fakt fundi e fare është diçka simbolike. Nëse dy njerëz nuk duhen me të vërtetë ai shumë të marton 100 herë dhe prap një ditë do ndahen. Ne kemi pasur në këto 3 vjet faktikisht kanë qenë shumë intensiv për ne. Flas në jetën private, do të thotë kemi kaluar dhe momente shumë të vështira. Jemi gjendur shumë pranë njëri tjetrit. Momente që vetëm pak duhet për të lëkundur edhe dorëta për të rrëzuar, jemi treguar të fortë. Është vetëm një shenjë, po kam përsëri që është një shenjë që tregon shumë. Me të vërtetë, me fjalë kemi përjetuar shumë në këto 3 vjet, shumë si probleme, si vështirësi, si ndryshime të mëdha që kemi pasur dhe vetë në jetën tonë. Na ka mësuar që neve jemi për njëri tjetrin. Neve jemi për njëri tjetrin duke marrë parasysh që gjithsesi ka qenë një kohë shkurtër që ne kemi qenë bashkë. Dhe jemi lidhë kaj shumë. Dua t'imaginoj që mbas 15 vjetësh tjera të gjëran as nuk do vjen diskutim dhe do jemi gjithë shka për njëri tjetër. Dhe mbas shumë vitesh, kur t'ken kaluar shumë kohë, kur ju t'jeni bërë prinder, do t'vini sërish në programin ton dhe ne nuk do vëm më në material filmik një gjë të xhiruar atëherë, po themi mbas 15-20 vjetësh, por do të vëmë këtë të sot. Keni ndërmend ta bëni kaq gjatë emisionin? Sigurisht, dashuria s'ka fund, dashuria është një gjë që shumë e dashuria është një gjë që s'mbaron kurrë. Për sa kohë dashuria s'mbaron kurrë, edhe programi jon s'ka për të mbaruar kurrë. Çiftet që bëjmë plane, sidomos kur janë afatgjata, kanë besim të njëri tjetrit dhe me siguri që do t'i realizojnë. Kur duan t'i realizojnë, me siguri, është vërtet që planet që bën njeriu, martesa e tjera me radhë, mund të duken si kronik e një jete të pajetuar akoma dhe e rëndësishme është, sidomos në këtë periudhë që është muaj mjaltit i dashurisë që unuroj të zgjasi të rjetën. E rëndësishme është keni plane jetës së bashku. Të tjerat vinë vetë. Tani ne kemi një surprizë. Kur filloi Mira mbas këngës, na bëri një urim të gjithëve dhe këngën ai kushtoi të gjithë stafit dhe të gjithë të ftuarve që kanë qenë këtu. Stafi ka menduar të bëjë Mirës një surprizë. Dhe unë e ftoj
Ai klipi u mbyll me valët e detit. Vargjet që un tani do të lexoj janë mulomuni o ju flok të bore. Nuk ndjej un as breng as ftohtësi në shpirt kam i zjar dashurie që kurs do të më lërë të ngri. Kjo është një surprizë e dytë. Është titulli i këngës Dëbora e qytetit tim, është tekst i Irma Kurtit, e cila është orkestruar nga Adrian Jorgji. Do ta këndoj Julieta Sheremeni, e cila është pedagoge e kantos në shkollën Teftatash në Korç. Dhe muzika është kompozuar nga Hasan Malloni. Çfarë më bëni? Është. Është babai. Dhe ftojmë Julietën në skenë. Lejoni ti ndaj me ju këto momente që nuk e teproj po të them lumturie. E para, duke falënderuar profesionistët më të mirë në Shqipëri që punojnë në histori dashurie, për një surprizë të tillë që e them me mburje rall kujt nga njerëzit e ekranit i ka qelluar ta provoj. Dhe kjo është fal këtyre njerëzve profesionistë, këtyre miqve të mi të dashur, që ju them faleminderit me një dashuri
që vetëm këtu brenda meje jam duke e ndjerë në këtë çast. Dhe përveç kësaj, dëshiroj të falenderoj prindrit e mi, babain, i cili më mësoi këtë surprizë, falenderoj edhe këngëtaren për zërin e mrekullueshëm, për interpretimin e shkëlqyer, sepse teksti i këngës ishte bërë nga babai im dhe në të njëjtën kohë mësoi kujtimet e Korçës, të qytetit tim të lindjes dhe të prindërve të mi, të mrekullueshëm, që më mësuan ç'është dashuria, që më mësuan të duaj njerëzit, që më mësuan të qaj për dashurinë. Dhe më lejoni edhe pak momente miq që kërkoj një falje publike për gjithë këtë kohë që i kam takuar shumë pak për shkak të punës dhe të prekupimit këtu në Histori Dashurie, por i dua pafundësisht shumë. Kthehemi zyrtarisht në historinë e mrekullueshme të çiftit yll që kam përballë. Një pyetje të shkurtër flesh. Kush bën më shumë dhurata në partneritetin tuaj? Unë bati që përë. Po, e tha vetë. Fatkeqësisht, në është atë çuditërisht për shumë njerëz, duke që unë një natyrë romantike dhe nga muzika që bëjë e tjera, por nuk kam qërë shumë... Materialist. Jo, në kuptimin nuk kam qërë shumë i dhënë për të bërë dhurata. Por në të njëjtën kohë nuk kam marrë shumë dhurata. Ndoshta me Miriamin mund ta kem përjetuar me të vërtetë për herë të parë çfarë do thotë dikush që mendon për ty. Po jo mendon për ty në kuptimin e thjeshtë, do thotë vretmendjen për ty, ndoshta arrin një natë pa gjumë për të bërë ty diçka. Dhe me Miriamin e kam mësuar po përmirësohem edhe unë. Unë jam pak më materialist, e kuptimin bëj dhurata bombastike, po ndoshta kjo është pak më delikate në shije dhe të godet më shumë. Kjo më ka bërë një dhuratë për shembull që ka qenë shumë unike. Po dhuratat që bën Miriami me siguri të pëlqejnë shumë. Po sidomos njëra që ka bërë, që është shumë e bukur. Do thotë ka pagëzuar një yll, se andej jashtë në Gjermani nuk e di, po ka përshtypjen edhe në vende tjera është e mundur që ti ta bësh këtë gjë. Janë disa agjensi, nuk e di tash saktësisht të si i thon astronomi, që kanë të bëjnë për sa i përket astrologji, se nuk jam fort, flas më shumë për muzikë dhe e ka pagëzuar me emrat tonë, do thot Miriam dhe Alban. Ai ylli ka pas një emër tjetër dhe çdo gjë është e vërtetë dhe e regjistruar pasaj në regjistrat e astrologjisë. I pagëzuar me këtë emër, do të thotë edhe mbas 200 vjetëve ky yll do ketë këtë emër si atje ku do rezultojë, dhe të japë një certifikat të vërtet, ku kjo gjë është e konfirmuar dhe me kontrata të tjera tjera, por edhe një certifikat pastaj simbolike dedikimi të dashurisë. Japin dhe koordinatat ku mund ta shohësh këtë yll gjatë vitit, mund ta shohësh këtë yll gjatë vitit edhe pa teleskop. E sa bukur. Një dhuratë me kaq shumë shpjegime, me kaq shumë domethënie. Që nga astronomi nuk është astrologjia, se e keq kuptova. E pata mirë unë do të thosh. E pata mirë. Ti je mirë. Por Miriam, është momenti që ti të mos ndjehesh kaq superiore për dhuratat që bën, sepse këtu tek pema jone dashurisë po të ndihmoj. Albani ka përgatitur një dhuratë për ty. Dhe në këtë moment askush nuk e beson që ti bën më shumë dhurata. Alban, e shohim dhuratën? Kjo madje është një. Po. Është mirë ta hapim. E shohim bashk. Ta hapim mirë. Dhurata zakonisht bëjnë njerëzit. Më shumë dhurata bëjnë njerëzit janë më inteligjentë, se është më qejf të bësh dhurata se sa të marrësh, ë? Gëzim më të madh ka ai që bën. Ashtu është. Po Miriami dhe i ka qef dhuratat. Të dyja. Po ti sa mire pas ke mbyllur. Letra është e kuqe nga brënda.
Kjo tregon një dashuri shumë të thellë. Të zjarrt. Megjithatë është jemi akoma larg ë në këtë ide të unike të Miriamit. Neve të Miriamit pas mos pretendon ti afrohesh, por fillimi është shumë i mirë. Okay. Dhe fillimi mbar gjithme punës themi ne shqiptarët dhe që themi drejt fare. Jemi në momentin e luleve. Juve u puthët vet, nuk më detyruat mua. Jo, ne. Ti u kërkoi këtë pjesë. Smendohemi dy herë. Pres lulet për Miriamin. Me këto fustane kaq të bukura sonte na ka veshur Gerardina Spoza, nuk mund të ndodhte ndryshe. Faleminderit ju. Po janë lule që për gratë, sidomos për artistët, do të thonë shumë. Të uroj një dashuri gjithmonë të freskët, sa do vitet kalojnë, të qeshur, të ëmbël, kështu si fytyra jote. Shumë faleminderit. Elban, ishte kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit shumë. Çiftin më në mod e pata të ftuar në emisionin tim. Shumë faleminderit. Dhe në natën finale të ti. Them se kemi bërë një gjë shumë të bukur sonte. Absolutisht. Ishim të vërtet, të sinqert, dhe një të gjitha shumë të dashuruar. Shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që ishte sonte. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Atëre miq të dashur, për t'i dhënë emocionin maksimal mbrëmjes së sotme, e cila është e fundit për këtë sezon, ftojmë trupën tonë të baletit, profesionistët tanë të shkëlqyer të baletit, për të përmbyllur sa më bukur këtë natë. I ftoj në skenë. Të dashur miq, të nderuar zonja e zotrinj, ju uroj të gjithëve gëzuar krishtlindjet dhe vitin e ri. Qoftë një vit i mbar, një vit i begat për të gjithë ju, por në veçanti uroj të gjithë ata që i ka gjetur ky vit, që do t'i gjej ky vit, me dashurinë e tyre të ngrohtë në krah, ta mbani, të kujdeseni, ta ruani mirë atë. Dhe për të gjithë ju që 2010-a ju gjen vetëm, uroj që në 2010-ën të ndodh dashuria. Nga Vision Plus dhe Histori Dashurie, natë në mirë, gëzuar festat.